Të Të dua, dua. Por unë më vjen inat kur çohem unë në mëngjes, ti je poshtë dhe thosh: "Era!" Oh, yeah. Show! Të dua, dua. Por Por, kur ke ti attitude, I don't like it. Okej. Nuk më pëlqen attituda, nuk është e bukur, nuk është e mirë, ta prish humorin, sidomos fëmijat ketë attitude me nënën, nuk pranohet. Të dua, por më vjen inat të kur dua, por nuk të marr për grua. Edhe kjo mund të thuhet. Mam, dua, Të dua, por më vjen inat kur ti për është paguar një gjë, ti e nxjerrish edhe po në thoj jo ma mirë, e futish prapë në xhep me një herë. Oh. Nënat gjithmonë u japin fëmijëve. Nënat kur nuk duan të marrin nga fëmijët. Të Të dua, dua, por do të marr për grua. Të Të dua, dua, por më vjen inat kur unë jam mes fjalës e ti më ndalosh Po, e edhe vërtet është. më prishish fjalën. Po, e vërtet është. Të dua, por kur ti nuk më dëgjon mua. Të vjen inat? Oh, kulmi. Okej. Të Dua, por më vjen inat kur ti shkosh në banjo e lesh derën hapur. Oh my God, this is too much, honey. Dua, por kur ti më thua bekte, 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 jep urdhra mamas. Të dua, por je çik je shumë.